tu? 2. Și la bilet femeie, însă, Dolce del Te. Tutto può succedere. Asta-și... Siamo qui. Siamo svivi. Fati sai, pra. Ce-mi dă o din această situație. Fati sai. Fati că existi, fati sai. Sai, ca capre de mua actuată, dici tu. Pa, este nu cu da. Nu cu... Ti su dhan, disi dhe ishte videot e mam të ipshin gjithë videot e saj si si reagon ajo. O, jam e sigur të kanë bërë jashtë videot e saj, unë e kam pëthën, zot, më bëni një video të Big Brother, Big Brotherin e Eglës. Ka fillimi deri në fund, është kështu. Edhe pjale shën zjerë. Dhe besi tash dhe unë, duart nuk i manë në gjatë kjo. Vetëm e duar. Ata e dinë, sa ata e kanë kritikuar, shuplaka e kanë dhe në gjatë prajmë. Dhe ajo bën së kur s'kupton, nuk do, moj, ashtu do t'jetë. Dhe thot, unë po bëj gjithë këto gjëra, s'po më bëj gjithë. Dhe më të njësit më duan këshu. Dhe vazhdojnë, jep gaz. Pastaj, se që fa ndodhë, kur ajo dali jashtë. E thali në pjoni, me që ftyre do dhe një jashtë, bërë, bërë, bërë. Ja, thaj qërë, po qëfar po bënë? Rike, nuk ju bëm për shqipje disa njësë. Ashtu kanë zhjedhur të shfaqen, ashtu janë, se të shfaqen jo. Në qajere, se në kuj, se amo vivi. Tani nuk ullet në tavullin me hangër me në rinë. Bënë si gjëna. Dhe së gjynaf se ndoshto me ndonë se ku do i levërdisi kjo gjë. Ajo është djalli vetë. Djalli është. Ajo është. Në zmet. Dhe qaj, qaj në ati vinë që do maj e men vetëm për këtë gjë. Dhe me thënë. Gjë për gjërë më të keqë. Ne më vjen keqë, se ndodhe një sajmë e rjoni. Që shëqyra jo pati bilet këtimit. Dhe në të ndodhe diçka me ty me shpirë të uroj këti është bilet këtimit. Se se meriton të dalësh në të vaj mënyra. Por prap kam një, një bindje. Që njerëzit... Se di, a di pëse nuk e të me thënë gjëgjë që më... Më heqë të thënë, është vetëm dhe primi. Ti i kjo dajnë, ke ngritur atë më atë që i bëra. Se pasrave shpirtin, po e qove në qëllë. E qove në qëllë më atë veprim që i bëra. Nuk i pasrove shpirtin që lejmi ytë, prej kalamaja. Pasrove shpirtin unë me panë. Se di që të të mandja më të. Koca, do vi njëri të mërët me pjesën e grimit? Skam dërmën të bëja zgjo. Do bëni fare. Kjera të bë pun të bë gjëra ma vafën ku. Se di se me ndoja se... Duhet ta merte një lecione, si thuet një mësim. Po nuk është ajo, mënyra dhe në shpirt, nuk është. Ajo është kënaj që kur i ka bërë atë gjëti. Se ti e di shumë mirë se si reagon e igla kur e prekë. Ajo thjesht e ka shijuar atë gjëtë, bravo që më bërë. Se dim gjithë që ajo veprim nuk bëtë. Është i shëmtuar, nuk është e bukur. Dhe ajo e shijojë.